Dhe nuk i zbaton, edhe thotë bashkëshortja fëmijit, thonë, o babi, o burrë, ore ti atje shumë mirë ligjëron, po sikur s'po i bën në shtëpi këto. Kjo është pyetja për Shiko, gjithmonë ka një keqkuptim midis profesionit dhe individit. Dhe zakonisht kërkojnë njerëzit të jenë të identifikuar. Tash unë kur dal në televizion që më pyesin ndonjëherë në gjithë them që ore unë këtu nuk kemi ardhur të tregojmë mëkatet tona. Unë ah, po kem po Gëzim Tushi paska mëkate. Po s'ka njeri pa mëkate, vetëm hipokritët janë pa mëkate. Po ku ka, ku ka kështu qenie luçide i shkëlqyer në absolutisht. Kush ka më shumë mëkate, ai që beson në Zot apo ai që s'beson? Nuk kam ndonjë preferencë. Unë jam sekular, jam laicist, besoj më shumë tek arsyeja, te Beson në Zot? Në mënyrë intuitive, jo të jem praktikant ose kështu. Do të me atë iden kur arri ja ka ca gjëra që nuk i shpjegon dot dhe ka gjëra që nuk i shpjegon, që s'po i shpjegon dot dhe shkenca, për shembull, apo dhe leximet që bëjmë me tjerë. Ka një moment pikërisht pjesa e errët të thua që mund të jetë ka nga ata që besojnë në mënyrë nominale, besimtarët shumë të nderuar. Shiko, feja është gjë e mirë, se nuk duhet të them për këtë. Është në kohën që në botë, në shoqëri janë rrëzuar të gjitha metanarrativat e mëdha, të gjitha ideologjitë. Edhe ideologjia liberale është në krizë, që është e fundit ideologji e madhe. Nazizmi, fashizmi, komunizmi. E ke ndjerë vetë Zotin? Se dëgjova? E ke ndjerë vetë Zotin, e ke kuptuar që E pra, intuitivisht, thash. E pra, të ka ndodhur diçka që ti ke thënë që kjo është çështje e Zotit? Ka raste. Ka raste. Ka raste, patjetër që ka raste. Tani kthehemi te ajo një. Ç'të të ka thënë bashkëshortja juaj për këto që flet dhe mban ligjërim? Ha, do me thënë, edhe ata, po mirë ti i zbaton të gjitha këto që thua, tani shiko, dhe unë e thash pak përpara, në përgjithësi si tip kam pasur pozicione pozitive, kam qenë normal në këto, në marrëdhëniet familjare, në gjë. Tash çka kam të në mund të quhet keq që punoj shumë, që regjimin ditor e kam non-stop pa pushim, do më thënë, nuk kam qejf këto shoqëritë e tepërta, këto bravurat e jashtme, këto socialitetet e nuk, për shembull, edhe kur janë njerëz që nuk i dëshiroj për shkak të humbjes kohës. Pra, sot çështja e rendimentit është çështja kryesore për njeriun. Shpërdorimi i kohës, shpërdorimi i rendimentit është i jashtëzakonshëm. Unë të vërejtë të bën bashkë. Jo. Ka dhe një gjë tjetër. Më e thuaj. Po. Ta zëme kam që qejf alkoolin. E pi në një gotë raki, në një po, birë. Ja, kjo është. E vetmja pikë ku mund të bëjmë në një diskutim. Jo se, kur them. E kuptoj. Jo, po, absolutisht. Po, je i lumtur, je i kënaqur me atë që ka arritur me familjen tënde? Landi, jam plotësisht i kënaqur. Fjala i lumtur, se fjala i lumtur është. Në ka një gjë që ndihem i kënaqur ose e ndjej veten të suksesshëm është familja që kam. Pse? E para sepse fati e solli që të kisha dhe të kem një bashkëshorte me të cilën kam 50 vjet me të. 50 vjet me të? 50 vjet, 50 Si quhet bashkëshortja juaj? Quhet Ariana. Ariana. Ka qenë nxënësja ime. Ka qenë nxënëse, po, kur student apo nxënëse? Nxënëse. Nxënëse. Sa po dola unë nga universiteti, ajo ishte në gjimnaz, ishte maturante. Maturante. Unë isha stazhier. Sa po dal. Se ishe me stazh. Ato stazhin pas universitetit. Po? Edhe aty jemi njohur. Më pëlqeu, u lidhëm. Do nuk i dhatë mësim. I dhash mësim. E i dhe mësim, stazhier, se stazh ishe si mësues. Mësues, më jepja mësues, mësim. Jo, stazh mësues në gjimnaz. E shfrytëzove që ishe mësues? Nuk e shfrytëzova me atë merakun që besoj, e para që ishte nxënëse shkëlqyer. Nuk ishte që mund të bëj presionote, ta zëm këto mediokritetet. Jo. Edhe u njohëm, u realizuam, u martuam. Në Vlorë. Ajo ishte në Tepelen, se unë shkova në Tepelen. U martuam në Vlorë, erdhëm në Vlorë. Dhe pjesën e jetës e kemi kaluar aty të dy mirë, të suksesshëm në karrierën tonë gjatë asaj periudhe. Ajo ka mbaruar me rezultate të shkëlqyera, edhe unë me rezultate shumë të larta. E krijuam familjen, e kemi kaluar shumë mirë. Nuk mund të them që s'kemi pas probleme. Unë e kam inat hipokrizin. I kam inat atë thonë, martesa ime se ne të lumtur, ma leri këto, po leri këto, këto leri të, në që, që je i dashuruar që nga mëngjesi në darkë dhe po pret të, leri më këto, leri këto. Është, martesa është i plebishit i përditshëm. Oh, sa e bukur. Dhe kërkon marrëveshje të përditshme, kërkon kompromis, tolerancë, marrëveshje, kërkon të zgjidhësh grindjen. Çështja është. Çështja është, pse prishen sot? Jo pse ka konflikte, se konflikte do ketë. Ore, dy, të, të jetosh me tjetrin, filozofikisht, bashkëshorti, bashkëshortja është tjetri. Dhe ka dy gjëra, do, duhet të lënë diçka nga beqaria e tyre, pra nga ajo, sepse e di pse prishen këta, sepse të dy palët vijnë me bagazhin e tyre të beqarisë. Dhe secili prej tyre kërkon të ketë identitetin e tij të pacenueshëm. Kjo krijon përplasje dhe përplasja sjell konflikt dhe konflikti sjell divorc. Pra do të thotë që këto dy duhet të lubrifikojnë. Duhet të lubrifikojnë dhe që të lubrifikojnë do vaj që të mbahet. Kjo që të mbash, mbash të jetosh 50 vjet me njeri dhe të jesh i kënaqur prej saj, Po fëmijët? Çunat kam dy çuna, janë janë të martuar, janë në punën e tyre, kemi tre nipër tani. A, që ke bërë gjysh kështu, po, tre herë. Tre herë gjysh, janë në punët e tyre, të mirë, të mbarë janë dhe ata. Kështu që ndihemi i plotësuar nga kjo. Po mjalti, mjalti mjaltit? Të mrekullueshëm. Se Alex Buda e ka thënë i pari këtë mjalti mjaltit, nipi, nipi. Unë kam, është njëri, është 12 vjeç, po hyn në adoleshencë, Arjeni, ah. kam dhe dy binjakë të djalit të dytë, që pardje ishin në koncertin e pianos që organizohet në Rogner, ata janë 11 vjeç edhe kanë ndjekin kursin e pianos, Loeni dhe Oliveri, të dy, pra na kënaqin shumë, na kënaqin shumë. Është lumturi e madhe kur shiko jeta në fund të fundit dhe projekti personal i njeriut ky është. Edhe një gjë them, Jeta një herë vjen. Mirë është mos i bësh hile, mirë është ta jetosh atë. Dhe që të jetosh atë duhet të jesh i renditur mendërisht, duhet të jesh i suksesshëm. Në qoftë se allakatesh si amebë, duke u tërhequr nga elementë të tjerë, për shembull, bie fjala po them unë, ky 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 lloj utilitarizmi, ky lloj pragmatizmi, ky lloj konsumizmi, kjo kjo shoqëria e sotshme e bllokuar në trekëndëshin para, konsum, seks, tre gjëra janë që diskutohen sot në shoqëri. Para, Konsum, seks. Tre gjëra, dil shiko... Trekëndësh, trekëndësh revolucionar. Ekzistencial. Landi, vëri re shko kur të pish kafe dhe dëgjo me vesh kështu vigjilent, do shikosh këto tre tema janë duke diskutuar. Këto tre tema janë duke diskutuar. Para, konsum, seks. Do bleu makinë, s'bleu makinë, e bleva atë se tha ky fustani më bëri 200 euro se kush s'i kisha lekët, pa lekët aty do marr kredi. Janë janë Do ta mbyll, do ta mbyll me Politikë, po jo të mirëfilltë, se e di unë, se ke qejf ti. Në 11 zgjedhje në këto 35 vjet, 7 herë i kanë fituar të majtët, 4 herë të djathtët. Dhe kjo ka një domethënie që e dua nga ju dhe brenda kësaj Mehmet Shehu 27 vjet e 3 muaj, Edi Rama 16 vjet, 12 tani plus 4, Enver Hoxha 9 vjet 9 muaj, Adil Çarçani 9 vjet 1 muaj, Sali Berisha 8 vjet. Tani sociologu Gëzim Tushi i bën analizën kësaj panorame që thashë. Tani me të gjithë këta kryeministra unë i kam jetuar jetën time, domethënë i kam... Aq më mirë. E, i kam njohur në kuptimin virtual, jo se kam pas marrëdhënie. Personalisht, si burrë më të shquar, si burrë shteti, diktator ka qenë pa diskutim është Mehmet Shehu. Unë e kam thënë edhe herë të tjera... E... Si Mehmet Shehu burrë shteti? Ishte... E ishte kasapi, kasapi i Shqipërisë? Ishte, ishte diktator, pa diskutim, po them intelektualisht dhe si statist, si njeri që kishte dituri të caktuara, njohuri të caktuara. Po, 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 pse kush nga ata nuk ishte... Po, të gjithë, të gjithë atë periudhës komunizmit kanë qenë pjesë e diktaturës. Ai ka qenë Zogu ishte diktator. Po patjetër, patjetër. Po, Zogu ishte po, diktator. Unë po, unë po them si statist, në këtë rast po e lë pjesën politike të kësaj gjëje. Ishte njeri që fliste gjuhë të huaja, që ishte ushtarak. Jo, jo, i vetmi që fliste anglisht. Pesë gjuhë fliste. Ai fliste gjuhë të tjera, po i vetmi nga qeveria komuniste ti, ti ke... që fliste anglisht, s'fliste askush anglisht. Do të thënë, vetëm Mehmet Shehu fliste anglisht, e kishte mbaruar po, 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 po. E rusisht. Dhe ka dhënë intervistë, ka dhënë intervistë në New York Times. Do të thënë i pari oh. kryeministër që ka dhënë intervistë në New York Times, nuk ka dhënë ndonjë tjetër. Pas, pastaj mbas 90-ës është Tani kjo pse fiton e majta këtu ka ka ca arsye historike tek ne. Ë shiko, e, historike? Ka dhe historike se vim nga një nga një periudhë. Trashëgimi i periudhës Absolutisht, një. Edhe zakonisht to to tingujt social këto qoftë dhe eufemist, kështu që ne është social. Ne jemi popull i majtë? Po në qoftë se do ta shikojmë me zgjedhjet dhe me votimet, kahja duket të është evidente. Ka votuar mirë populli shqiptar? Tash populli nuk gabon kur voton. Voton sipas mendjes që ka. Bertolt Brecht e bën dhe me faj popullin. Populli gjerman e bëri me faj. E, tani Bile i tha. Populli e ka përzyer, duhet ta ndërrojmë tha. Populli populli gjerman, siç thotë një filozof, Hitleri ishte i zoti që me shkop dhe me demagogji e vuri në rresht dhe vuri në rresht kombin e Beethovenit dhe të Goethenit, të Goethes. Një komb që e mori, e militarizoi dhe e vuri që të bënte kasapanën më të madhe në botë. Pra shiko çfarë si ka mundësi? Karizma e karizma e atij njeriu që ishte një sharlatan, edhe nuk ishte ndonjë njeri që kishte ndonjë formim të madh intelektual, kulturor, nuk nuk ka. Shumë vërtet. Është vërtet. Për më tepër s'ishte as gjerman. Po, po plus që s'ishte. Dhe ai e vuri në po kështu po vim tek periudha e Enver Hoxhës. Nuk ishte një një njeri me, me pa ndonjë karrierë të suksesshme. Diplomë nuk kishte. Po tash një njeri që s'merr provime në universitet tani drejt që e mori, unë nuk e duam te. E kam kështu, nuk merr nuk mori dot. Po si Vinte vërdall, ishte i zoti, makiavelist. Nuk ka rëndësi, rëndësi ka, rëndësi ka, nuk ka rëndësi qëllim, nuk ka rëndësi mjeti, rëndësi ka qëllimi. Dhe pavarësisht dhe ai e realizoi. Ishte pragmatist, ishte empirik, shkallë shkallë në mënyrë inkrementaliste, e realizoi, doli në krye, pastaj ata që i dolën përballë i likuidoi dhe i ram e kërcyem vallen sipas daulles. Mendoj që pas 90-ës në fakt Landi gjithmonë vlerësimi për figurat historike bëhet ka është teoria e distancës. Kur mos gjërat që në distancë. Megjithatë unë un do guxoj të them që çfarë kryeministri është Edi Rama? Mua më duket që nuk dua që të të merret për as për elozh as për gjë, e konsideroj jo pa të meta sigurisht, por me një koncept ndryshues të jetës shoqërore, të jetës urbane në Shqipëri, ka ca merita, ka merita pa diskutim, shumë gjëra janë përmirësuar, natyrisht kritika është e domosdoshme, asnjëherë nuk është në perfeksion. Dhe fakti që u votua në mënyrë dërrmuese pas një mandati të katërt për nder Kohli në Gjermani, Merkeli në Gjermani edhe Edi Rama kanë mundur që të sigurojnë këto mandate. Dhe siç po duket, përsëri, Se të gjithë patëm dyshime do ketë ndonjë manipulim, vjedhje votash e kuj, nuk doli gjë. Jo, ky ka qenë një vullnet vërtet. Ju votuat për Partinë Socialiste në 11 maj. Po vota është sekrete. Po, është e fshehtë. Unë thash për partinë, pastaj për emrin aty, se kishte dhe emër aty. Tani një kryetar i Partisë Socialiste në Vlorë nuk mund të votojë për Partinë Demokratike. Kam përshtypjen unë. Meqenë që ti m'i zbulove petkat po. Ke votuar Partinë Socialiste? Patjetër. Për ndonjë emër të veçantë? Nuk e mbaj mend tani. Nuk e mbaj mend. Nëse ka rëndësi që ka shkuar për Partinë Socialiste vota. Ë profesor Gëzim Tushi, të falenderoj për këtë bisedë që kishte shumë element që i ke thënë për herë të parë. Faleminderit Landi dhe urime edhe ty. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga Aurela Qafoku, mirupafshim.